E percepton gabim, të keqe me të mirë. Ndrodhet rruçka. Qoftë se jep dorën vetëm për të mira, do ta kisha dhënë dorën, se ishte e mirë, s'ishte e keqe. Qoftë se jep dorën edhe për të mira, problem. Veç për të këqija japi dorën. Pra, do le të e keqja të që... E sheh pra? Për të këqija japi dorën. Bëre kontradit me veten. Tash nuk mund veç ti me dalë gjithë në kontradit me veten, do të dhe na ka pak. Me Brikena pse ngacmojnë, tani? Që ty shti pa i qik mo, se ke lo vetën. Që ta mbrojmë Brikenën. Futu pa i qik. Brikena vetëm për mbrojtje s'ka nevojë. Futu pa i qik, jo, jo për mbrojtje, jo për mbrojtje. Jo për mbrojtje. Për ta për shoqëri, për çfarë? Për përfshirje. Për që gjithë përfshirje. Që të përfshihem unë. Gjithë përfshirje që. Ti do të më hapësh rrugën mua për të përfshirë. Jo, jo. Po përfshiva unë pastaj gjysma nuk përfshihet më. Jo gjysma. Jo dhe më shumë. Jo gjysma. Po gjysma për qenë modest. Jo, ja, modestisht, modestisht. Jo gjysma, po. Jo, jo, modestisht. Modestisht. 95. Ju. Modestisht. Jo, ti bëj ti bëj ironi sa duash, po. Jo, unë ironi. Ne jemi për gjatë këtu. Ja, s'bëj ironi. Ndoshta s'jeni vetëm ju që mendoni për gjatë. Jo, jo, s'bëj ironi, unë pra punë s'bëj ironi. Dhe mund ta bësh, është për përfshirjen, jo. Është normal. Jo, për përfshirjen se bën dot atë. Ti isha unë të prisja përfshirjen nga të tjerët, po, pra, po, si mund të bëj ironi, po ti ku bëj ironi sa dush. Unë kam përfshirë. A the bëj ironi sa dush? Jo, jo, unë kam përfshirë. Ironinë e bën te pjesa tjetër. A, pra, jo këtu. Po jo. Ironinë e bën te pjesa e 95%-shit. Po, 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 ajo është është sigurt, ti thu gjysmat, nuk është gjysma them unë. Po, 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 kjo është, po kjo është ironia jote po them. Jo. Ndërsa pjesa e përfshirjes nuk kalon nga ty. Jo. As të përfshin, as të shpërfshin dot. Ti të jesh për veten tënde në këtë lojë je perfekt. Si kërkun më shumë dhe as i pikë. I ke tash? Po ta thashë, ç'do ri do merrem me ty do bëj muhabet. Mirë, mos bë. Po ta thash. Ne këtu jemi. Unë e mbarova bisedën time. E mbarove ti. Me tre fjalë e gjys. E mbarove ti. Ti shko 4 5 6 me kismet. E mbarove. E mbarova. mo. Po pyes, në rregull. E vazhdo më vonë. Po pse pyetur të përgjigje? Njeriu pyet Nuk kur e s'ka dëgjova, përgjigje. nuk e dëgjova. A se dëgjon, po duhet ta rregullosh. Këtë detaj do ta rregullosh. Jemi për gjatë, është maraton. Po është maraton pra po. Është detaj i Do na vështirë. përfshij mirë, e kupton? Është detaj i vështirë, nuk e rregulloj dot direkt. I ke të shumë të vona përgjigjet plak. Prandaj po I them. ke me shumë vonesë. Sa të përgjigjesh ti, Ha. ka kalu fokusi. Iku, Ka kalu fokusi. Kalove Ke të te vonuara regjia përgjigjet dy. shumë. ke qenë te ja ku njëshi, është? kalove te Ja ku është, dyshi. shive. Po, është për mua, Ah, okay. bëm gjithë atë. Stenaldo i Situata. di, i di mesazhet. Cilën e ke ushtarët preferuar, kështu që të pëlqen? Çfarë muhabete? Hajde. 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 Fikat e mia, që ty të vrisnin unë e dia. Thjesht një pyetje. Nuk dua të të përgjigjem. E, Brikena. Po kë kuriozitet tash me që se më këtu. Kë ka ushtar dhe ushtare Jo, ai e këtu. di. dogjit? Ai e di. Po kë ka për kuriozitet me që u gjenda këtu. Mos po E, digjen e shtise. din ai. Po travdia. I dogji Angelos se tha Unë po ngrohem. se s'më përfshin dhe mua. Jam kudo. Ik se ke fokusin vend I shef, tjetër. i shef klipet, jam E ke kudo. fokusin vend tjetër, mos u merr me këtë gjë. Plak, këtë ta kesh të qartë. Që Prapë? kur gjithë përfshihem unë, është shumë e fortë. Prapë? E kupton? Dhe ti do jesh ndër të parët që ta ndjesh këtë. Ti je i sigurt. E kam ndjerë. Mua nuk më bën asnjë impresion si lojtar. E Fakt. kam e kam Respektoj ndjerë. si individ, si E kam artist. ndjerë, E kam ndjerë. Në Ato atë lere peshë jashtë, që ke, ato ka. lere jashtë Patjetër. ato tash. Po për këtë të respektoj. Po Për lere gjërat e jashtë, tjera të konsideroj si Po një s'ta banor kërkova, nuk ta dhe kërkova. jo si një banor me peshë. S'ta kërkova. Para që ti bën e mundohesh e S'ta shtyn e kërkova, tërheqë. Po ose s'ke nevojë na- ta kërkosh ti jo burr. Po, Se si s'ta du- japën dhe ta kërkosh e mos ta kërkosh. Po atëherë pse Po ma mua jep? mos më fol për gjithë përfshirje. Po pse Se ma jep? s'ke ti lloj peshe të vendosësh gjithë përfshirjen time. Ata që e more me Se ke seriozisht fare. këtë gjë. Super seriozisht. Dhe po ta them prapë. Po pse? Nuk ke peshë ta Shparte, bësh. shparte e ke thënë tamam. Tani Jo, jo. dole në krahun tjetër. Jo, jo, Ja, që ja. parë më të thash tjetër gjë. Të thash më shumë se gjysma e ke tamam. Pa jo është ironia jote s'do gjë. Më shumë se gjysma është, e sigurt. Ajo është- 95-a është më shumë se gjysma. Pa pa diskutim. Ajo është ironia jote. Unë vura i shifër. Varet 95-a e kujt. Unë vura i shifrës. Varet 95-a E e vura i kujt. shifrën. 95-a që në 10-ës është fiks gjysma. Që në 10-ës. Po patjetër. Është e 100-ës më, ç'pu kam unë që në 10-ën? Është 100-ta. 100%. Nëse nëse, ajo është Unë e ironia di që jote. të 100%. thash. Në qoftë se është Jo, po, 180, 180% është ajo gjë. Unë them te 100%-shi je 95. Jo, jo, pa diskutim, pa diskutim. Ajo është pjesa jote e ironisë, po të them. unë. Ja, ja, po, po. Ndërsa gjithë përfshirja më intereson, se atë 95, 96, atë Në rregull atë pra, e rregulloj gjithë përfshirjen the ke thot tamam. Tani dole që se paskam Jo, thënë jo, tamam. se thash ke thënë gjithë përfshirjen tamam. Të thash ironia jote, Është ironia jote, 95-a. jo, e, pra pikërisht. Po pra, po jo të Ajo gjithë që do ta përfshirjen. kishe thënë tamam ti, Gjithë përfshirjen. atë e bëri ironinë, ndërsa Ma le gjithë mua, ma përfshirjen, le mua si e them. gjithë përfshirjen, Ma le mua. nuk gjithë Po, ma le përfshirjen, mër gjithë mua. përfshirjen ti me ti. Ma le mua, nuk më e si e çon them në unë. mend. Ma le mua, ma. Se ke në dorë ti atë, fare. As nuk Atë që them unë? Pyet njeri fare ti për gjithë Atë që them unë? Jo, gjithë përfshirjen si koncept. Se ke ndër tjetër. Edhe brenda grupit tuaj është tjetër ai që është marrë me këtë punë gjithë përfshirjesh. Pra ka një grup. Po, grupi tuaj, më grupi tuaj, grupi Pra, ka tuaj një grup. artistik, artistik. Aha. Se kemi atuar dole komplet prapë dimension. jashtë më. Po kur delësh edhe më. Po dole ashtu jashtë. Vazhdo. Jepi. Po nuk hatën gjërat. Po Me një gjë pja del, kështu, mja- mja marrë vëmendjen krejt dhe diqysh pja del me një gjë. Po që? Kjo është loja. Sa për zgatë. Kjo është loja. Në Kjo një është javë loja. një ngjarje, ha? Në një javë një ngjarje, mua më më duket sikur jemi në tjerët që s'po bëjmë Faleminderit që ma mjaftueshëm. jepni. Ha? Ronaldo vetëm 100.0 ka qenë gjithmonë. Tash dhe sa Top qesëm Albania jashtë Radio. diqysh do të më.